para 5 viteve në një dush rutinë të përditshëm, preka diçka në gjoksin e majt, sa një kokër misri, e pash që ajo se kishte vendin aty. Ishte një gjë që nuk duhet ishte dhe nga mungesa e kulturës e shëndetit dhe mos për ne brezin ton, e lash pas dore, duke përfshirë në të përditshme. Nga tetori, vajza ime më thotë që do bësh një mamografi edhe të kontrolohesh. Unë thash, nuk kam gjë, se e kam bërë. Në fakt, dhe kini qënë në qëfar moshe? 62 vjeç. Doktoresha më priti, deri sa erdi mamografia. E vuri në sfond, të ndryquar, edhe më tha, shiko, u shok fëtu diçka. U vendosë shumë urgentisht që unë të bëja një citologi. U bë citologia bas 2-3 ditësh, dhe u tha që si do që të dali, ti duhet të heqësh. A kam unë kohë të shko jashtë? Jo, ti nuk e kohë se masa nuk ka lëvizur dhe është në favorin tëndë. Ishe herët, e kapot herët, që farë nuk e dija, unë nuk e dija sa herët ishte. Absolutisht. Nuk e besoj e dot? Jo, nuk e besoj e dot. Sëpse unë isha grua që isha në aktivitet, kisha dalë në pension, vazhdoja punën, isha energjike. Në momentin që morët vesh që kini një mas tumorale, si unë djetë? Ishit vetëm, ishit me fëmijët? Isha, jo, unë isha mimikeshën time.